Por pushimet e mia kanë qenë të bukura, pse Ariola Sheu? Edhe pse kemi diskutuar këtu në studio dhe me të ftuarit tan, Shqipëria është shumë e bukur, Shqipëria duhet vizituar, padyshim që e kanë bërë këtë gjë. Po më shijoj Greqia. Ke vigur pa Shqipëria. E pranoj, më shijoj Greqia. 5 ditë, 6 ditë dhe 5 net në Greqi, në Parga eksaktësisht, i kam kaluar jashtëzakonisht shumë.